A lejohet postimi i fotove i femrave me mbulesë në statuse WhatsApp? Nëse do me të dhanë fetvanë që, apo përgjigjen që unë e besoj edhe e kam frikë Allahun për qatë fetva, apo përgjigje po ashtu tek e cila besoj edhe jam shumë i bindun edhe i qëndroj besnik asaj edhe nuk mendoj që tjetër fetva ka të saktë pos kësaj, kështu si si e përgjithshme, pa hy në detaje pastaj, me raste të caktuara dhe rrethana dhe kushte, themi nuk ban. Kjo është ajo fetvaja bazë. Fetvaja bazë. Keni kujdes. Keni me ndëgju edhe që kanë me thonë ndryshe, edhe që kanë me më kundërshtu, por Shpresojmë të jetë i kënaqur vetëm Allahu Fuqiplotë me atë që e themi, atë që e besojmë edhe atë që e praktikojmë. Allahumma amin.